Jo, tani foltorja u mbyll me kuvendin. Tani do ketë takime të dy llojesh. Do ketë takime të fuqishme me qytetarët. Do gjithçka në funksion të një strategjie të largimit të narkoshtetit dhe të përgatitjes së terrenit për protesta të fuqishme. Nuk ka këtu, nuk mundet kur të pajtohet ky popull me kufoma politike që u vjen era në gjithë Europën. Nuk mundet. Nuk mundet ky popull të pranoj lidhje të tilla të të mërshme me krimin të gëshetura qeveri dhe një grup i bashkbravës e tjerë. Do ketë pastaj, Klodiana, tryeza të rumullakta. Tryeza. Në cilat do elaborohen mendime të përfushat të ndryshme për problemet të ndryshme.